Të rishikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi në edhe një tjetër takim tonin të përbashkët të gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpsej, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetit për zemër të nga studio në Rauvet, studio kjo në Kosovë. Ndërkohë, për t'ju përshëndetur të gjithë juve që jeni pjesë e jonë në përmjet kablorit në Republikën e Kosovës, RTV Alpsej Official, kanali zyrtar në YouTube dhe RTV Alpsej faqa zyrtare Facebookut. Ndërkohë, sonte e ftuara ime është drejtoresha e shoqatës Hareja, Zoja Adelina Paçarizi, shoqat kjo e cila fatkesisht është e vetmja që me mund e me shpirt po mundohet 60.000 banor sa i ka Rauveci me rrethin për të kujdesur dhe për të parë nga afër hallet, shqetësimet dhe problemet e komunitetit në veçantë të femrës dhe gruas në komunën tonë. Adelina, përshëndetje, faleminderit që jemi më, mirë se erdhe. Përshëndetje për ju dhe për të gjithë shikuesit të televizionit tuaj. Nga takimi i fundit, sepse unë kam patur nderin dhe kënaqësinë të të kam në gjurmët, mirë po, më fol pak për situatën aktuale të Harejës. Kanë ndryshuar gjërat nga takimi ynë i fundit, sepse në moment kur ti ke qenë mysafyre, unë kam patur bukur shumë telefonata dhe interes, qofshin nga organizatat që veprojnë në botë, në Europë, po qofshin edhe mërgjimtarët tanë, të cilët më kanë pyetur, hej, si, në çfarë mënyre, që shmujmë ja bo? Po, që nga takimi juon që atëherë, fatkesisht nga diaspora nuk e kemi pasur aska, do me thënë që ka kontaktu me mua dhe që ka dashtë, do me thënë, mindimu shëshatës sonë, për mes ndonjë aktivitetës e diçka të tilë, përveç qytetarëve të komunës e Rauvesit, të cilët vullnetarisht kanë ardhë në shëshatë, edhe ko pas kohet, me thënë, ju kanë edhe ndrejkë fëmive me nevojat të veçanta. Dhe gjendja aktuale? Kjo është e gjithë ndihma, me thënë, që kemi pas prej qytetarve të komunës Rauvecit. Unë i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribu edhe që janë vedisu. Vedisimi është, me thënë, më i mirë, që ne i kemi fëmit aty, edhe njerëzit vinë edhe durojnë, me thënë, prejkë, darku, se më vërësisht lodra, pastaje, durata, qka kanë si pas mundësis tyre. Dhe gjendja aktuale e shoqatës momentalisht dhe vetë ti si drejtoresh, me qfar probleme po balafaqohesh? Po të e marë parasysh faktin që viti 2 që ndodhëme në pandemi, e cila nga ka vështirësu mjaft punën edhe aktivitetet, ne ka reduktu aktivitetet pandemia, përshka këse ko pas kojë është dashur si pas vendimit qeverisë është dashur të punojmë me staf të zvogluar, dhe me thënë 3-4 veta, dhe ka ndodhë shpesh që jetë një numër bukur i madhë në shtëpi, dhe përfituzve tanë që mos mund të ofrojmë shërbimet adekuate, përshka këtë pandemijës, dhe me thënë problemi kryesor ka qenë pandemija, pas taj është dashur të punojmë vazhdimisht me nën masa mbrojtse, vazhdimisht me dezinfektus, maska, tashmë i gjithë stafi jonë është i vaksinuar, kështu që po mundojmë të bëjmë atë mirën e mundshme. Dhe me këtë staf të reduktuar, kush janë projektet që i keni realizu edhe ndoshta të tjera që presi? Po, për kundër pandemisë dhe vështirësive, ne kemi punuar mjaft, kemi për gra dhe për vajza, kemi ofruar kurse trajnime të robaqepsis, fluktarisë dhe ndërmarsis, për të cilin projekt kemi përkrar nga agjensioni për barazi gjinore në Kosovë, franzyre së kryeministrit, ku janë trajnuar 30 gra dhe vajza në fluktarin dërmarsi dhe robaqepsi. Këto gra dhe vajza janë qertifikuar, edhe pas trajnime të këtyre vajzave, kemi hapë për thirjen për grant, ku 2 gra kanë përfitu, sepse trajnimi ka qenë për bizneset e reja start-up, ku 2 gra, një grua nga Krusha Madhe dhe një nga Rauveci, i kanë hapur bizneset e tyre edhe kanë përfituar, dhe me thonë, ka ky granti i agjensionit për barazi gjinore në Kosovë. Dhe kur jemi tek agjensioni për barazi gjinore, e pashmangshme është pyetja si qëndroni me donatorët, dhe sa realisht keni pasur në mbështetje qoftë nga eksekutivi, nga qeveria komunale, po qoftë edhe nga jashtë, nga bizneset vendore,
po edhe atyre që veprojnë ndoshta në mërgat. Do me thonë, une fillova me aktivitetet për gra, kjo ka qenë, do me thonë, një projekt që cili ka përfundu në fund shtatorit, e tashmë grati kanë hapur bizneset e tyre, edhe shpresojmë që tjenë të sukseshme. Ndërsa aktivitetet tjera kemi pasur mjaftë si për fëmijë dhe për të rinjë, si që dene ne jemi në vazhdimësi të kujdesit të fëmijëve me nevojat veçanta, ku puna jo nuk është ndërprerë asnjëherë, në përjashtim të disa jave që ishte vendim për të gjithë nxënësit, për të gjithë shkollat publike, organizatat dhe gjitha institucionet që pezullohet puna për një kohë të shkurt. Për këtë projekt ne jemi përkrahur nga Ministria e Punës me Shenja Sociale, e cila tashmë është Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, si dhe kove të fundit, në fakt në vazhdimësi jemi përkrahur nga qeveria komunale, ku komuna për 4 vite me radhë, më thonë, ka paguar rrymën edhe ujen e shoqatës Harreja, pastaj në vazhdimësi ka ndihmuar fëmijët me nevojat të veçanta me aq mundësi sa ka pas komuna. Mirë po, normal që natyrisht nevoja për ndihmë është shumë e madhe, për shkak se buxheti i limituar ndoshta ndonjëherë dhe na i kufizon edhe të gjitha aktivitetet që i kemi, mirë po që ndrojmë pak ma mirë se sa viteve tjera. Pasi që gjatë vitit 2020-2021, jemi përkrahur edhe nga organizatë Diakoni nga Austria, ku në misionin e kaluru në kam përpend që kemi nevoj për një minibus që të transportojmë këta fëmit, pasi që pyte për donator. Pa tjetër. Po, edhe jemi ndimuar nga organizata Diakoni nga Austria, e cila na ka mundësu që ne të sigurojmë një minibus i cili është adekuat për fëmijet me nevojat veçanta, e cili ka liftin e vetë, sepse ne në shoqati kemi shumë fëmit cilët janë me karocë, edhe tash na ka mundësu, e ka bo shumë të letë qasjen e këtyre fëmijëve, do me thonë, në minibus, i cili posedon edhe klimën, edhe gjitha. Do me thonë, është në gjendje shumë më të mirë se sa minibus të cilin e kemi pasur për 20 vite me radhë, do me thonë, që nga viti 2000. E falenderojmë shumë donatorin nga Austria, Diakonin, ku përveç minibusit, neve na ka mundësu që të renovojmë edhe objektin e tërsi, hapsiren pjesën e brendshme të objektit, edhe kemi bërë, me thonë, gjyrosin e mureve hapsirës e brendshme, izolimin e mureve në hapsirën e brendshme, pas të e kemi kryuar edhe tri hapsira të reja, ku fëmit me nevojat veçanta, mirë po dhe aktivitetet e tjera, që të kemi më shumë hapsirë për fëmi, për të gjithë fëmijet në fakt që vijojnë në shoqatën Harreja. Përveç kësaj, donatori nga Austria, do me thonë njëjti donator, si dhe Otto Permile, dhe me thonë përmes Diakonis, ka mundësuar që gjatë vitit 2020-2021, fëmijët me kushtet të vështira ekonomike të vinë në shoqatën tonë edhe të i bëjnë detyrat e shtëpisë. Në fakt, ndjekin edhe kurset e gjuhës angleze, gjuhës gjermane, matematikës edhe gjuhës shqipe. Ku deri më tani, prej vitit të kaluar, deri më tani, 130 fëmijë nga Ravezi, kanë qenë përfitues të këtij projekti, ku ende vazhdon projekti, edhe do tjetë deri në fond të muajit dhjetor, ku fëmijët e Ravezit kanë mundësi që t'i kryejnë detyrat në shoqatën tonë, sepse shpesh ndodhë që prindrit për arsye të ndryshme të mos munden t'i ndihmojnë këta fëmijë. Do të thonë në detyrat të ndryshme, kështu që ata e kanë shumë lehtë, sepse vinë tek ne, parashtrojnë kërkesat, nevojat e tyre, edhe me këta fëmijë punojnë stafi joni cili është i kualifikuar si në të cilën lëndë përkace. Përveç fëmijëve me nevojat të veçanta, neve kemi qenë në bashkëpunim shumë të mirë me komunën, sidomos me drejtorinë e kulturës, drejtorinë e shëndetësisë edhe drejtorinë e arsimit, ku ne kemi organizuar aktivitete të përbashkëta kohë pas kohë, për shembull aktivitete kulturore me rastin e festës së 1 qershorit, ditës së zgjerkumtare të fëmijëve, pastaj ditës së autizmit, sindromit Down edhe kështu me radhë, më thoni kemi shënuar bashkëpunim me drejtorinë e kulturës, shënisë dhe sportit këto ditë edhe drejtorinë e arsimit. Pastaj me drejtorinë e shëndetësisë kemi pas po ashtu bashkëpunim shumë të mirë, ku kemi bërë kërkesë dhe drejtoria e shëndetësisë na ka siguruar një mjek i cili ka ligjëruar fëmijëve, pasi që e kemi një numër të madh të fëmijëve cilët vijojnë në shoqatën Harreja. Edhe kemi organizuar ligjërkatë të ndryshme se si të mbrojnë fëmijët nga Covidi në situatën në të cilën gjendemi për momente,
pastaj si të mbrohen fëmijët nga gripi sezonal, nga ndryshimi i motit, nga alergjitë ndryshme sinore, ku do të thonë drejtoria e shëndetësisë ka qenë vazhdimisht në bashkëpunim me neve, edhe i ka siguru mjekun, infermierën, sa herë që ne kemi pas nevojë të organizojmë ligjëratat e tilla. Kisha dashur të qëndrojmë pikërisht sepse më bëri përshtypje dy raste, do të thënë dy gra, të cilat fal kontributit të Harres sot janë biznesmene në vete, apo jo. Sa është interesi i gruas dhe në komunën tonë? Jo vetëm për të frekuentuar shoqatën tuaj, po edhe për të marrë këto shërbime, nga cilat shërbime siguroj një lloj pavarësie për ta. Gratë, si që dim, në komunën e Ravecit, më duke që janë, përshkak se unë e kam pas kontakte me gjitha gratë dhe gjitha komunave, pa dasht me janë ashkallu ndo njërën në përgjithsi grua, si grua është punëtore. Mirë po më duke që gratë e Ravecit janë gratë më punëtore në gjithë Kosovën. Përshkak se ato punojnë e gjenë në gjithë mënyrë për të fituar edhe për të ndihmuar familjen. Interesimi i grave është shumë i madh, ku pas trajnimit në rrugë të parë kanë qenë, do të thonë, interesimi është vërejtur nga pjesëmarrja e tyre në trajnime që kemi ofruar ne, pastaj interesimi i tyre për të punuar. Gratë të cilat kanë përfituar nga ky grant, do të thonë, vetëm i kanë ha bizneset e tyre edhe kanë filluar me këmbë të mbarë, siç themi ne në gjuhën tonë, në gjuhën e popullit, edhe kanë filluar, kanë punë. Në Krushe është përfitu se saloni ndulimit Kosovarja, kurse në Raves është kompania Higiena Sokoli, e cila e ka hapur një kompani pastrimi, që kemi pas mungesë në qytetin tonë. Tash me dim që biznesi ekziston, edhe nëse dikush ka nevojë, do të thënë, për pastrimin e shtëpisë, apo ndonjë objekti, atëherë e thret këtë kompani, edhe kështu funksionon. Mirë, po përveç kësaj, pas trajnimet këtyre grave, ne kemi pasur shumë thirrje nga bizneset, sidomos nga këto që miren me rroba qepësi dhe me floktari, ku kanë kërkuar nga ne që ne t'i sigurojmë vajzat cilat kanë këtyre trajnimin, ose gratë që të shkojnë edhe të punojnë tek këto biznese. Disa gradë, me thonë, edhe kanë qenë të interesuara, edhe janë bisedime për të filluar punën tek bizneset aktualet cilat janë Ravec. Përveç kësaj, unë mos të mjetë pa i përmendur e donatorët, pasi që pyte cilët janë donatorët. Pa tjetër. Donatorët e tanë, unë i falenderoj të gjitha bizneset e komunës dhe Ravecit, duke filluar nga Stone Castle, e cila në ka aprovu kërkesën tonë në muajin shtator, fakt ka në ka ndihmuar ko pas kohe me dhurata, organizimin e programit për vitin e ri, për shembull viteve të kaluara, e dhurata, të me thonë për vitin e ri, mirë, po këtë vit, Stone Castle nga ka aprovuar kërkesën, ku për 6 muaj me radhë do t'ju siguroj ushqimin e fëmijëve me nevojat e veçanta. Edhe i falenderoj shumë për kontributin e tyre, sepse, si që din të gjithë, ne fëmijët me nevojat e veçanta i trajtojmë aty, me orar gjysëm ditor edhe i ushqejmë aty, edhe ju përgadisim ushqim të freskë, të me thonë, falenderojmë shumë Stone Castle, pastaj falenderojmë të gjitha bizneset e tjera, të cilat në kanë ndihmuar ko pas kohë, si pas mundësisë të tyre, si kurse që është Silosi, pastaj Hagjiaha, Trejt, Hagjiaha, pastaj e kemi librarina betare, cila ka sjellur një numër të konsiderueshëm të materialit për fëmijë, që fëmijë të tanë, do me thënë, të mund të zhvillojnë aktivitetet e tyre, material, do me thënë, të punës, si libra, fletore, lafta dhe gjithë shka që ka qenë nevojshme për fëmijët e tonë. Pastaj e kemi organizatën Homedik nga Krusha e Vogël, e cila vazhdimisht në asiguron dhurata për vitin e ri, ka vite me radhë. Kështu që, do me thënë, gjithë këta donatorë, po e bën një punë të mrekullueshme, sa do që tjetë një kontribut i vogël për neve shumë e madhë, pasi që kemi nevoj në vazhdimësi për ndihmën e këtyre donatorve. Nga diaspora kemi pasur para 2 viteve Besa Foundation, e cila ndodhet në Gjermani, edhe i falenderoj shumë, sepse pikrish në momenti kur ne pa të mbet pa fonde për vazhdimin e projektit njive me nevojt veçanta, ka qenë Besa Foundation, e cila ne i ka hopë dyërt, edhe ne ka ndihmu që ne të vazhdojmë
me fëmijët me nevojat veçanta dhe për 2 muaj, derisa kemi marrë një përgjigje prej donatorëve të tjerë. Do me thënë, puna jonë është që jemi vazhdimësi, nuk kemi ndo një bugjet të përhershëm, mirë po jemi vazhdimisht në kërkim të donatorëve pasi që një projekt fillon përfundon. Dhe unë personalisht kam patur nderin dhe knatësin ta kam në një intervist të drejtorin e BESA Foundation dhe uroj e shpresoj që pas këti bashkëbisedimi duke e dëgjuar kuptohet këtë hadhin shqetësimin të merë masa dhe të angazhohet sërisht për t'i dalë në ndim hares. Unë kam përcjedh nga afër punën dhe dua publikisht ty personalisht si njeri, pastaj si drejtoresh, kuptohet me stafin dhe kolegët e shoqatës Hareja, me të falenderu për gjithë shka keni bërë dhe vazhdoni të bëni, pa marë parasysh svidave, vështirësive me të cilat haseni. Do doja të të pyesja, kur jemi tek fëmijë të cilët frekuentojnë në lidhe me lëndët e caktuarë për të përmirësuar vetën, qëndrimi ditor vazhdon të jetë aktiv? Po, e kemi edhe kujdesin ditor, edhe arsyeja se kemi fillu, do me thonë me kujdesin ditor, përshkak se kemi pa që shumë prend, shumë nona, ka nevoj që gjatë ditës, ka nevoj për shembull me shku në shopping, ose mundet me ndodhë një rast deke, ose në darës, ose diqka, dhe nuk kanë kush kujdesit, për ata fëmijë pikrisht, do me thonë veç një dit, ose dy dit, varësirë sa ata ka nevoj, edhe ose mundet me ndodhë që njëri ju ka nevoj me shku të mjeku dhe s'ka ku me ilon fëmijë nën për kujdesi për disa orë për shembull. Edhe kjo ka qenë arsyeja jonë pse kemi fillu kujdesi ditor, do me thonë varësisht prej nevojave dhe kërkesave të prindërve, i cili është me një participim simbolik të prindëve në mënyrë sa të mbulohen shpenzimet e ushqimit edhe pagesës e edukatorëve profesionale të cilët punojnë me këta fëmijë. Keni bërë gjithashtu një diçka shumë të bukur për gratë e komunës tonë me radio taksin. Si po ju ecin punë në këtë sektor? Po, projektin e radio taksit e kemi fillu pikresht gjithë shka pëndërlidhet me fëmijë me nevojat veçanta. Do me thonë përshka këse shpesher kemi mbet pa donacione, edhe kemi mendu që të bëjmë diçka, ta krijojmë një fond tonë, në moment kur mbesim pa donator, ta shfrytëzojmë për të vazhduar fëmijët me nevojat veçanta, sepse ka ndodhur shpesh që këta fëmijë të rinë edhe 2-3 muaj në shtëpi derisa kemi gjetur donator. Që nuk ka qenë fare lehtë për neve, ose ka ndodhur kemi punuar në mënyrë vullnetare, ndoshta 3-4 muaj, vetëm që mos i lëjmë këta fëmijë, ana është mirë, po dhe puna vullnetare, do të thonë e ka ndoshta edhe një kufi sepse gjithë kanë familje dhe gjithë varen prej punës dhe duhet i mbajnë secili familje të veta. Kështu që projektin e taksit e kemi filluar. E kemi fitu një donacion shumë të vogël nga organizata akti në Fush Kosovë, e cila e ka pas projektin me UN-in. Edhe qëllimi jonë ka qenë që të krijojmë të hyra edhe të mbajmë projektin e fëmijëve me nevojat veçanta. Do me thonë, sepse nga të hyra që janë kriju prej radio taksit, përveç grave të raovejse që kanë përfitu, që e kanë shfrytzu taksin, një pjesë e mjeteve të me thonë ka shku për fëmijët me nevojat veçanta, për shembull është paguar interneti, shpenzimet, është paguar ndo një herë ushqime, më varësisht prej nevojave që ka kemi falë, dhe me thonë, edhe është duke funksionu mirë, me gjithse jemi balafaqu me vështirësi që nga fillimi, përshka këse kemi pasur vetëm një vetur, edhe nuk e kemi pas ndo një vetur luksoze, sepse donacioni që ka kemi pas ka qenë shumë i vogël, edhe me nëzik kemi arrit me ble një vetur. Si kur t'i keshëm për shemull 3 vetur aspaku, atëra ne do të krijonim një fond tonin, një bugjet tonin, i cili do të mund të imbante të me thonë gjithë stafin e shuqatës. Jo në të shta vetëm vëzit të cilët punojnë, po gjithë stafin e shuqatës. Mirë po, është duke funksionu mirë, edhe se cili qytetar që e shfrytëson radio taksi Hareja, do t'jetë i vedishëm që e kanë ndihmu drejt për drejt i fëmijët me nevojat veçanta. Mirë, unë duke të gjuar, në fakt kuptuam që me falë fondacionit nga Austria keni arritur të bëni meremetimin apo renovimin e objektit të brendshëm. Mirë, po ai objekt tani në temperaturat e ulta duhet të ngrohet, apo jo? Herën e fundit ka qenë një nga shqetësimet ose prioritetet dhe unë bashkë me ty kam apeluar të
gjitha bizneset, po edhe tek mërgata, të bëjnë diçka, të organizohen të gjithë bashkë nga pak dhe t'ju dalin në ndim. Si jeni, sepse tashmë jemi në praktikë. Në fakt problemi i ngrohjes qendrore po vazhdon, është në vazhdimsi, edhe pse kemi bërë shumë kërkesa. Ne kemi arritur që edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit që prej ministrisë të sigurojmë vetëm 1000 euro për ngrohjet qendrore, edhe 500 euro nga komuna. Do me thonë, pjesërisht edhe mirë po nuk ka qenë mjaftueshme për ta kaluar dhimbjen ashtu si duhet. Besone që jemi gëzu kur është në zej moti që atë dhimbjet, kur ka qenë moti i mirë, kur janë zbutë temperaturat, kur janë, do me thonë, që ka qenë pak më mirë, edhe në një që me kursy për me mujtë me vazhdu ditëve tjera. E kemi, do me thonë, prapë këtë problem, edhe do të ishte mirë që kush ka mundësi, do me thonë, me në ndimu në këtë drejtim, shkak se nëse fëmijët vinë aty edhe e kanë ftoft, nuk kanë kushte adekuate, me gjithse kushtet e tjera janë përveç ngrojes, atëherë nuk në leverdis as neve, as prenderve, as kujtë që fëmijët vinë aty edhe të smuan. Kështu që është një nevojë emergjente që të sigurohet një ngroje qendrore stabile, do me thonë qdo vetë, sepse ne diku na duhet rrët 4000 euro në vitë për ngroje qendrore për ta kaluar dhimbjen ashtu pa problem, sepse ne punojmë prej të hënës deri të pramë, do me thonë 8 deri në 4, edhe vazhdimisht kemi aktivitete me fëmijë dhe me gra, edhe çdo dhomë jona, do me thonë, shfrytëzohet për aktivitete që gjithë ditës. Kështu që nuk mundemi me ndërprej asnjë moment, sepse edhe objekti është bukur i madh, 720 metra katror, edhe ngroja jonë është me nëf, kështu që është pak një kosto kogja e lartë, edhe është pak problem për të siguruar, po jemi vazhdimësi në kërkim të donatorve. Unë tani apeloj tek shoqatat të cilat veprojnë në Europë, ndërkohë që drejtoresha e Harez përmendi kostën e lartë, po jo, nuk është 10.000 euro, është një kostë e lartë për kushtet të themi ekonomike në Republikën e Kosovës. Mirë po, tre shoqata, po jo u them unë troqë, tre shoqata atje në Europë, nga 1.000 euro ju keni fitu një sevap dhe gjitha fëmi me nevojët e veçanta keni arritur t'i siguroni që ata aktivitetet e tyre të arrin, të realizon në ambjentet e ngrohta. Kështu që nuk është shumë wow, po, është një shumë për ne këtu, nërkohë që... Unë për të qenë edhe transparent, më po më korrekt edhe më transparent, do me thonë ndaj të gjithve, do shtë edhe nuk ka nevoj direkt që shushuatës hareja t'ja lëshojnë mjetët ato 3.000 euro se 4.000 euro. Do me thonë leta paguin ku dëshirojnë ata naftën, veç letë na vjen nafta, letë, do me thënë, sana me pas naftë më unëzë, ku e merë donatori vetë, aj që je parët, letë a ble naftën, ku do me thënë, aj nuk është fundi. Edhe më bukë. Po, do me thënë, jemi shumë transparent këtë drejtim, mundën vetë me kry pagesën me transakcion bankar, në cilën do kompani pikë të derivateve, po, nuk ka nevoj neve, do me thënë, 3.000 euro, 4.000 euro, përshka këtë transparentët, për neve me rëndësi është që ne me pas në zemi gjatë stinës dhe dinëmit, edhe kush e blenë edhe ku e blenë, do me thëmë. Tre mujorshin e fundit, tani deri në fund vit, kush janë aktivitetet, projektet e cilat presin për të realizuar, për të finalizuar, nesër është dita ndërkomtare e kancerit të gjirit, ndërkohë që i keni qëndru gati, qoftë pastrimit e ambientit, qoftë the në lidhje me vedisimin e nxënësve të shkollave fillore dhe jo vetëm, po edhe gjimnazistëve, kur është të themi mirëmbajtja e trupit nga pandemia, nga gripa sezonal, si të mbrohemi, masat preventive, çfarë duhet marrim, çfarë duhet pim, e gjërat të tjera. Po, ne në vazhdimësi kemi organizu ligjërata edhe për gro, për vedisimin, për përrandalimin e smundjeve të ndryshme. Në këtë rast kemi organizu, dhe me thonë, vite me rrët dhe ligjërata
për vendësimin e grave, për parandalimin e kancerit gjirit, ose për zbulimin e hershëm të kancerit gjirit, ku kemi organizu ligjërata, trezat, kumbullakta dhe kemi diskutu shumë. Adelina, më falë për të ndërpres, e keni patur edhe ginekologun, nëse nuk të aboj? Po, në shoqatën Hareja, shoqata jonë ka pas bashkëpunim shumë të mirë me organizatën Medika Gjakova, nga Gjakova, ku ata kanë siguruar doktoreshën e cila ka ardhur një herë në javë dhe i ka vizituar gratë rabesi, dhe me thonë pa pagesë, ose gratë rabesi kanë paguar një shumë simbolike prej dy erëve në mënyrë sa ne ti mbulojmë shpenzimet e higjienës. Për ndryshe, doktoreshë është paguar nga organizata e saj, ndërsa Hareja dhe gratë e komunës e rabesit kanë qenë përfituse të këti projekte. Edhe pikërresht me të njëjtën doktoreshme, të cilën në e përshëndes shumë edhe falenderoj shumë për kontributin e madh që ajo ka dhënë në komunën rabesit në shoqatën Hareja, për mes shoqatës Hareja. Kemi organizuar vite me radhë, me të në ligjërata në shkolla fillore dhe të mesme, me vajza, me gra, me nëna, ku kemi folër për smundje transmitive në gjithë, se pastaj për parandalimin e shumë smundjeve tjera, kancerit mitrës sidomas edhe kancerit të gjiret. Mirë po, viteve të fundit, dhe me thonë vitin e kaluar për shkak të pandemis, aktivitetet e tona janë kufizuar këtë vit po ashtu, sepse maji i tetor është maji i ndërgjësimit të kancerit të gjirit, për sëri aktivitetet tona janë të reduktuara kresht për shkak të pandemis, duke munduar që sa ma pak njerëz, sa ma pak kontakte, duke munduar që ta mbrojmë shëndetin e fëmijëve, sepse shoqata jonë frekuentohet dikun nga 300 fëmijë në javë për momentin, kështu që është një numër bukur i madh, mirë po duhet të punojmë do me thot me grupe të vogla dhe vazhdimisht në masa mbrojtëse. E pashmangshme krejt në fund, mos të ta bëj edhe këtë pyetjen, nga që jemi në tetor, dhe me 17 janë zgjedhjet lokale, ke patur vizita nga qofshin ata kandidat për kryetar, për qofshin edhe kandidat për asamblej komunale? Po, edhe jemi mirë presim, dhe me thonë gjitha partit politike, gjithë kryetar, kandidatet për kryetar të komunës janë të mirë së ardhën për vizit, mirë po unë iftoj që të gjithë, që jotë na vizitojnë vetëm gjatë pushatave, gjatë kohës të pushatave, mirë po e pikërështë po du me folë pak për asambleistët, ose asambleistët femra, është mirë që shoqatat i vizitojnë atë të njifër me problemet e grave të mive dhe rinis, edhe para zgjedhjeve, sepse nëse dikush dëshiron të konkuroj për asambleist, unë duket se duhet mu përgadit, nuk mundet me njëherë për 2-3 ditë me vendosë dhe për kandidoj për asambleist. Kështë që ata duhet dalin të rrenë, pak edhe të njëftuar me gjendjen aktuale, e ne jemi pikrisht vendi ku mund të marrin shumë informata se që gjendje e grave, vajzave, rinis, fëmijëve në komunën Rabesit, pas edhe personave të moshuar. Po, fatkesish, ne kemi bërë shumë ftesa vazhdimisht të gjitha partive politike, të gjitha asambleisteve të cilët kanë qenë asambleist, do me thonë të cilët ende janë, dere me 17, dere sa ndrohen, dere pas zgjedhjeve, kemi bërë vazhdimisht ftesa në çdo event që ne kemi organizuar. Mirë po fatkesir shumë pak janë përgjigjur ftesave tonë. Kanë qenë disa gra nga ndoshta dhe ti përmend, jam e hapur për gjithë, kanë qenë nga aleanca cilët kanë marrë pjesë dhe nga vetë vendosja, mirë po nuk nga PDK-ja kemi pas pak, mirë po nuk ka qenë interesimi asamblejësve të LDK-së që të vinë në shoqatën Hareja, edhe njifën për aktivitetet aktuale. Dhe jo rastësisht të bërë këtë pyetje, sepse ju përveç se jeni një burim i informacionit, jeni edhe një lloj datoteke, të ke cila mund të marrësh edhe shifra, edhe atë celulën e problemit me cilin... Do me thonë, numri i asambleisëve cilët e kanë vizitu shoqatën tonë, ka qenë shumë i vogël. Ne kemi këgja asambleisë dhe më të kemi një mërë pak matë madhë dhe ma mërmendje që është mirë që të gjithë të vizitojnë edhe njifën me problemet të qytetarve, edhe jo vetëm gjatë fushatëve, mirë po edhe gjatë gjithë vitit për shemëll nëse ka nevoj. Mirë po, vetëm disa janë përgjigjur ftesave tona, sa arë që kemi organizuar e vende dhe kemi pasi një neglijenës dhe asambleisteve, pse ka ndodhë kjo, nuk e dim. Varet interesimi të tynëve, mirë po saj përket kandidatve për kryetar komune kanë qenë, në disa i presim edhe të tjerët,
Unë falenderoj për vizitën që e kanë bërë, falenderoj kryetarin e komunës, zotrin Smail Ativi, i cili ka mbështetur aktivitetet tona në vazhdimësi, i cili, do më thonë, nuk ka ardhur veç për fushat, po ka qenë vazhdimisht në kontakt me shushatën Hareja, duke përkrahur shushatën Hareja, atë së ka pasur mundësi, po ashtu edhe zotri Vilsar Korenica, i cili ka kontaktuar me neve gjatë pandemisë dhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, edhe ka marë numrin e fëmijëve që kanë nevojë për ndihmë për gjana ushqimore dhe ju kanë ndihmuar fëmijëve që kanë pasur nevojë me gjana ushqimore. Do me thonë, na ka vizituar ko pas ko, jo vetëm gjatë fushatës, mirë po, na ka vizituar ko pas ko dhe ka kontribuar ma e sa ka pas mundësi. Të që një ftoj edhe gjithë të tjere, janë të mirë së ardhe për vizit, edhe të bisedojnë me neve edhe të njëhen, përsa fërmi me gjendjen e qytetarve, si do mas për fëmijët, për rinjin edhe për gratë. Pa tjetër, edhe duke ju vizituar juve, ndoshta edhe programi i platforma e programit të tyre do tjetë pak më efektive dhe tërhesë edhe për vetë bashkëqytetarit. Për fund, qëfar nuk kemi thënë e duhet pa tjetër të themi? Unë edhe njëherë mos të harroj të përmend deposin, harrova të përmend edhe termosistem osën, të cilët zonjën Sat Berë, të cilën e përshëndas shumë, të cilën e ka ndihmuar, me thonë si biznes shushatën tonë, po ashtu edhe Karitasin Kosovar, Karitas Kosova, me të cilën, të cilët janë duke përkrar në implementimin e projektet, ku fëmijët me nevojat veçanta përveç aktiviteteve të rregullta, kujdesi ditorme me psikolog, fizioterapeut, edhe gjithë të tjeret, përveç këtyre aktiviteteve, ne kemi arritur që fëmijëve t'ju ofrojmë edhe një orë muzikore në javë. Në fakt, 3 orë muzikore në javë edhe 3 orë të artit figurativ, mirë po një orë që është fëmijët e shkollave, 4 shkollave të qytetit, vinë edhe integrohen bashkë me fëmijët e tjerë, dhe më thonë, e bëjmë integrimin e fëmijëve të veçantë në shoqëri përmes bashkë me fëmijët e tjerë, përmes aktivitetit të muzikës edhe aktivitetit të artit. Projekt i cili do të përfundoj në fond të këti muaje, ku me rrasën e përfundimit të këti projekti, ne do të organizojmë një ekspozit, ku do të publikohen, do me thënë, do të ekspozohen fakt punimet e fëmijëve të cilat i kanë zhvilluar gjatë këti projekti, edhe fëmijët me nevojat veçanta, po ashtu kanë mësuar të valzojnë, kanë mësuar sëpëse, si do mësë fëmijët me sindromin tonë, e dojnë shumë muzikën edhe ndihen shumë mirë me muzikë, kanë mësuar të valzojnë, kanë mësuar disa këngë të përbashkëta, të ekzekutojnë me instrumente të lehta muzikore bashkë me fëmijët të tjerë. Dyert e radio televizionit Talpse janë të hapura gjithmonë dhe çdo herë, Adelina, ne edhe përkundër emisionit apo televizionit jemi miq në përditshmëri dhe ti e din që përkrahjen dhe mbështetjen time e ke pas dhe do ta kesh gjithmonë. Po jo vetëm ti me personale, po edhe mediumin që përfaqësoj, falenderoj shumë për kohën, marë parasysh që e ke një agend super të ngjeshur dhe po lufton edhe me këto kufizimet, apo jo vazhdojmë të jemi në kushte pandemike, kështu që e kuptoj dhe mund të imaginoj që nuk e ke letë, pa shëndet të shkoft të mbarë dhe suksese. Falënderit juve dhe televizionit të juaj që në dhanë mundësin me i shprej brengat e tona dhe me i shpash aktivitetet e tona. Shumë suksese në punën të uaj. Faleminderit shumë. Të dashur bashkëqytetar, mërgat e nderuar edhe njëherë krejt në fund, para se t'ju them natën e mirë këtu nga gjurmët, apeloj të këtë gjithë ju që jo që keni mundësi, po që keni vullnet, se mundësi kemi të gjithë. Imagino sa gjë e bukur do ishte njëmi vete të organizohet nga 1 euro, sa pare dalin aty, 1 euro. Pastaj një kuti cigare mos të bleni, e cila kushton në euro 5 euro, i thoni vetës, ok, këto 5 euro le të shkojnë për harejen, njëmi vete ka 5 euro, janë 5.000 euro mjaftushëm që këta fëmi me nevojët të veçanta, të kenë një ambient të ngrohët ku do mund t'i kalojnë ditët e tyre dhe për t'i realizuar aktivitetet e tyre. Është shumë pak për të bërë për këta fëmi edhe atë pak të gjithë bashkë mund t'a bëjmë një lojnë ndryshimi dhe shoqata Hareja të ari të merë frymë pak më lirëshëm në ditëve, gjatë ditëve të dimrit.
Krejt në fund, ju përshëndes në emrin tim dhe Vedatit dhe gjithë ekipës së gjurmët bashkë, miru takofshim në takimin tonë të radhës, mirëmbetëshin, natën e mirë.